Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë shumë të shijshme dhe që gatuhet shumë lehtë. Pra, është revani me nisështe. Për përgatitjen e kësaj recete, mendoj se këta përbërës i kemi të gjithë në familjet tona. Prandaj ju sugjeroj që ta gatuni së bashku me mua. Për përgatitjen e kësaj recete duhen 1 gotë sheqer, 1 gotë nisështe ose në gram, janë 385 gram sheqer dhe 180 gram nisështe, 150 gram gjalp, 1 vezë, 2 gota ujë ose 700 ml. Unë kam zgjedhur mana të thotë, ju mund të zgjedhni fruta të thota, orra, sipas shijes që doni. Dhe kanelën që do t'ja hedhim për t'i dhënë shije. Kemi zgjedhur enën ku do ta përgatisim masën. Hedhim sasinë e ujit. Dhe do ta vendosim të ngrohet. Një sasi do ta lëm për ta tretur nisështen. Pra nuk do ta hedhim komplet sasinë e ujit. Në kohën që uji po ngrohet, ne do të bëjmë tretjen e nisështes. Pra hedhim një sasi ujë, hedhim nisështen. Dhe vazhdojmë e përzim nisështen derisa të tretet. Pra shkojmë dhe shtojmë avash avash ujin dhe e trazojmë. E shkrim nisështen, e lam aty dhe në kohën kur ta hedhim te ujit e ngrohtë do ta përzim prap, do ta trazojmë. Tani uji po ngrohet avash avash, njëkohësisht hedhim edhe sheqerin dhe vazhdojmë e trazojmë. Njëkohësisht hedhim gjalpin, por pendojmë në copsa të vogla në mënyrë që të shkret më shpejt. Pra. E hedhim tek masa e ujit. Dhe vazhdojmë e përzim të 3 masat bashkë. Pra është mënyra më e lehtë për ta përgatitur revanin me nisështe. Që shikoni, ujit po valon. Në këtë moment do ta trazojmë edhe një herë nisështen dhe do ta hedhim tek masa. Dhe do ta përzim në zjarr jo shumë të lartë, pra në zjarr të ngadalt. Dhe do ta vazhdojmë ta trazojmë derisa të bëhet një masë e plotë. Kjo është një ëmbëlsirë që mund të gatuhet edhe në raste festash. Mund ta servirni edhe kështu, siç është në këto momente, pra, sa të hiqet nga zjarri, por ne sot do ta fusim edhe në furrë për t'ia dhënë një shije edhe më të mirë, njëkohësisht edhe për t'ia dhënë edhe një sy më të bukur. Tani do ta heqim nga zjarri, do ta vendosim në tavë dhe do ta fusim në furrë për disa minuta. Kemi hedhur pak gjalp tek tava dhe do ta lyjmë një lyje të lehtë sepse masa ka gjalp edhe vet. Dhe hedhim tek tava. Ja japim formën në tavë. Tamam si revani pra. Tani me vezën që kemi, do t'ja heqim të bardhën, do t'a marrim vetëm të kuqen, t'ja bëjmë një lyre nga sipër. Do t'a thyjmë vezën dhe do të përdorim vetëm të kuqen e vezës. Pra, do t'a heqim të bardhën. Dhe me ndihmën e fuçës do ta lyjmë në gjitha anët. Në sipërfaqen e sipërme, jo shumë, thjesht një lyje të lehtë. Në mënyrë që ta ndihmojnë ta marrin ngjyrën e bukur, pra ngjyrën e kuqe. Tani do të bëjmë prerjen e ravanis. Mund ta presim në forma më të mëdha, sipas dëshirës, pra. Tani vendosim edhe manin e thotë.
Edhe sasia e kanelës është sipas dëshirë, pra. Mund t'ja hedhni më shumë, mund t'ja hedhni më pak, nuk prish punë fare. Në qoftë se doni që të ndihet më tepër aroma e kanelës, i hedhni më shumë. Unë ja sugjeroj këtë mas që i kam hedhur unë. Tani do ta vendosim tek furra për pjekje në temperaturën 180 deri në 200 gradë për 10 deri në 15 minuta, por dhe do ta shikojmë deri në momentin që ta vendosim një ngjyrë të kuqërrem sipër. E shikoni pra, se e bukur dhe sa ka një ngjyrë shumë të mirë, por edhe shija nuk ngelet mrapa. Tani do të bëjmë servirjen pra. Revania me një seshte është gati për të servir. Pra pasi është tuhur, tani do bëjmë servirjen. Pra të dashur miq, kjo ishte receta që përgatita për ju sot. Shpresoj të ju ketë pëlqyer dhe mos hezitoni ta gatuani në shtëpitë tuaja, pra është një ëmbëlsirë shumë e shijshme. Faleminderit që më ndoqët, miru pafshim, shihemi së shpejti në videon e radhës, mos harroni të bëni subscribe te kanali im. Shihemi së shpejti.